Rikthehemi bashkë drejt për drejt, nderuar shikues, në lidhje live Skype. Tani me mua do të jetë mjeku Gent Sulçebe. Profesor, përshëndetje. Përdita, faleminderit për ftesën. Profesor, duke ju ndjekur edhe përmes të gjitha zhvillimeve në rrjetet sociale, flisni dhe sillni në vëmendje për një studim që ka të bëjë me personat që janë analizuar, janë testuar në një vend shumë të prekur në Itali, siç është Veneto. Nëse mund ta sillim për publikun këtë studim tuaj dhe çfarë del nga rezultati i tij? Ky është studim, ose më mirë themi një eksperiment epidemiologjik që është kryer nga studiues të Universitetit të Padovës në një lokalitet të vogël, banimi në Veneto të Italisë, ku në 3300 banorë, në momentin që ka filloi pra epidemia e koronavirusit, ato bën një testim të menjëhershëm të gjithë popullatës dhe vunë re se 3% e popullatës ishte pozitive me këtë virus. Pra, një përqindje e rëndësishme dhe flasim vetëm për në fillim të popullatës. Konkluzioni i këtij studimi, po themi mjaft të rëndësishëm, rezultatet e cilët akoma nuk janë publikuar në revista shkencore, janë komunikuar nga profesor Crisanti, domethënë i Universitetit të Padovës, tregojnë që në momentin kur shpërthen pra kjo epidemi, ne në fakt kemi shumë të tjerë individ që janë asimptomatik, që e kanë këtë virus dhe potencialisht shërbejnë për ta shpërndarë virusin. Pra mbeten rrezik potencial për shpërndarjen edhe asimptomatikët, patjetër. Pikërisht. Këtë gjë mund të themi edhe për popullatën shqiptare, kur padyshim me të vërtetë ne kapim rreth aktualisht më tepër se 100 raste të cilët janë të infektuar, por në realitet numri i të infektuarve që ne kemi në qarkullim në popullatën tonë brenda kufive të Republikës është shumë më tepër. Padyshim diku midis 1 dhe 3% që tregon që kemi shumë persona asimptomatik, sepse më tepër se gjysma e personave të infektuar në këtë lokalitet pra të Venetos ishin pas simptoma fare. Deri në shifrat e sakta nuk thuan, por thuhet 50 dhe 75% pra pas simptoma. Potencialisht, për fat që s'kanë si simptoma, por këto shpërndajnë infeksionin dhe bëhet e mundur që ky infeksion të rritet në mënyrë pra logaritmike. Dhe pikërisht mbas 9 ditësh që bën një testim të dytë të kësaj popullate përsëri për të parë se si është gjendja epidemiologjike, ato panë që ndër të painfektuarit kishte 8 raste të tjerë të infektuar. Pra, të cilët e kishin marrë në fakt infeksionin nga ato që ishin asimptomatik. Pra, vënë dukje rolin e madh të asimptomatikëve në përhapjen e infeksionit. Nga një anë, kjo është e mirë, sepse ne që të kemi një ulje të shpërndarjes së virusit, duhet të kemi një nivel të mirë të imunitetit në një popullatë caktuar. Pra, sa më tepër individ të kemi të imunizuar, ta kalojmë të infeksionin qoftë dhe në këmbë, aq më mirë. Po nga ana tjetër, është ana negative, sepse këto individ, pra, që e mbartin këtë infeksion, aq më tepër që janë pa shenja, këto e përhapin këtë infeksion dhe rrezikojnë të infektojnë individ të cilët janë të dobët, se që janë dhe me rrezik të lartë. Dhe me rrezik të lartë dihet se ndaj këtij infeksion janë individët mbi 60 vjeç dhe seksi mashkull. Këto dy faktorë janë ato që kanë një rrezikshmëri të madhe për këtë sëmundje, sidomos ndërto ato që kanë infeksione, mfalni, që kanë sëmundje shoqëruese, sidomos sëmundje të zemrës së ndryshme, pra ku përfshihet edhe tensioni i rritur i gjakut, aritmitë të ndryshme që nuk janë të ralla, sëmundjet e diabetit, sëmundjet e frymëmarrjes, sëmundjet e lidhura me mjekimet për tumoret, për kancerin dhe tjerë tjerë. Gjithsesi, profesor, Shqipëria duket se ka qenë shumë e rrept për sa i takon pjesës së izolimit, e kam fjalën këtu për masat shtrënguese të marra, edhe pse kjo është javë e pikut, siç thonë edhe autoritetet, apo ndoshta edhe java që do të pasojë. Pra, nga si konkluzion, thitet që nuk është kaq numri sa thuhet deri tani, sepse mund të ketë përhapje, por që nuk e dim për shkak të mos testimit. Pikërisht, masat janë të rrepta dhe shumë mirë që janë kaq të rrepta, sepse janë të vetmet masa e vetme mënyrë që ne të
frenojmë, pra të vejmë një fren shpëndarjes të këti infekcioni, që këti infekcion mos përhapet në njërë të rufeshme dhe të kapi në një periud të shkurtër kohë një numër të madhë individesh të smurë që të prekshëm me smundje ndaj këti virusi, që cilët do të bënin një, mund të themi, një blokim të sistemit shëndetësor, blokim të spitaleve të cilët ishin të pamundur të jepshin një mjekim spitalor atësaj, atij numri të pakët të individëve të cilët do të kishin nevojë për ndihmë spitalore. Testimi i popullatës ideale do të ishte të bëshim një testim të gjithë popullatës, por kjo është praktikisht e pamundur, për arsye se do një sisteme laboratorike të fuqishme me që të bëjë një numër shumë të madh testesh, dhe nga anë tjetër është dhe fakti që nëse ne testohemi sot dhe për shembull jemi negativ, atëherë asgjë asnjëri nuk na garanton që nesër ose pas nesër ose pas një javë ne të bëhemi pozitiv. Pra, nuk është se s'ka kosto efektivitet për mendimin tim një depistim në masë i popullatës, por duhet përpiqemi që të bëjmë të kapim vatrat aty ku ndodhen, të epidemiologët duhet të përcaktojnë aty ku kemi vatra, të izolojnë të smurët, kontaktet sa më shumë dhe të përpiqen pra të pengojnë përhapjen e infeksionit. Pra, nuk mund të pretendojmë ta shuajmë komplet, po të pengojmë evoluimin e tij, pra përparimin e tij. Duhet dimë që ky virus që është tashmë midis nesh, domethënë ka hyrë dhe ne nuk mund ta stopojmë, qoftë dhe me izolim, sepse edhe po ta stopojmë, atëherë çfarë do bëjmë? Atëherë do themi që mbaroi infeksioni, jemi të lumtur dhe të fillojmë jetën e zakonshme. Jo, se ai është aty dhe do fillojmë prapë rastet, por ta ngadalsojmë, pra të bëjmë një jetë normale, duke ruajtur ato që kanë një prekshmëri më të lartë, edhe duke vënë, si thua, një buroje, ose që të jenë ato që kanë një prekshmëri më të ulët, që janë moshat 9-50 vjeç, sidomos ato 9-40 vjeç më të rinjt, të cilët praktikisht, sidomos seksi femër, është më pak i prekshëm, të cilët do të bëjnë atë barierë imunitare, imunologjike, që mos preken dhe ato që janë më të dobët. Por kjo do ndodhë shumë gradualisht. Shumë gradualisht. Në fakt, me ritmet që jemi tani, profesora, duket se kemi një shpërndarje të nga dalt të virusit? Për mendimin tim, po. Për mendimin tim, po. Masat drastike të marra kanë frenuar shpërndarjen e shpejt të rrufeshme të këti infekcioni. Dhe lejnë kohë dhe mundësi për të marrë masa, për të krijuar, për të organizuar struktura spitalore, efikase dhe eficiente, në fund që të përballojnë atë fluks të smurës që ka nevojë për ndjekje spitalore, duke pasur parasysh që të kemi një nivel vetë edukimi dhe ndërgjegjësimi që shumica e infeksioneve që jep ky virus në popullatën, po themi, me imunitet normal, kalon me format të leta, të vetë ukizuar. Sistemi imunitar i organizmit ton, normalisht, ka aftësi që ta dominoj këtë infekcion, ta kaloj qoftë në formë asimptomatike fare, qoftë në shenja shumë të leta, ose forma në i gripit zakonshëm pak për të rëndë. Vetëm në përqindje shumë të vogël, mund të kemi forma më të avancuara që prekin organet e frymarrjes në mënyrë më të avancuar dhe që mund të kenë nevojë pastaj për një trajtim spitalor më të specializuar. Sot një kolegu juaj, një mjek, e kam fjalën këtu për shefin e urgjencës, zoti Brata, ju identifikua si pozitiv me koronavirus. E them këtë për t'ju pyetur sa në rrezik i shihni mjekët, ata që janë në vijën e parë kryesisht dhe që po përballen me rrezikun dhe duke patur parasysh edhe kapacitetet që kemi me mjek, me staf mjekësor. Pikërisht këto janë kontingjenti që është më i rrezikuar. Personeli shëndetësor në rast par, nuk do të leja më pas edhe personelin e rendit publik, të gjithë të tjerë të cilët shërbejnë publikut, pra qoftë dhe ato që shërbejnë për supermarkete, qoftë nëpër lokale të tjera të hapura, ato janë më të rrezikuarit. Sidomos personeli shëndetësor, dhe duhet themi, janë sa shifrat që kanë dalë tani, që 40% e personelit shëndetësor që ishte aktiv me cmurët në Wuhan në Kinë, u infektuan nga ky virus. Në Itali shifra nuk kemi akoma të sakta, por mbi 15% mendohet. Dhe pikërisht
këto janë dhe këtu ne duhet të kemi parasysh që mos dyndim së mburr në spital, se spitalet do të bëjnë qendra për hapjes së infeksionit. Dhe ato para që do të jenë mjekët. Dhe në radhë para, jo vetëm se ato dhe ato që janë të infektuar do shërohen, padyshim, por do të shmangen një muaj nga fronti i tyre i punës së përditshme me çmurët. Si mjek, përveç këshillës për të qëndruar në shtëpi, për të izoluar në shtëpi dhe ato çka kemi ndjekur si rregulla, a ka diçka që ju e sugjeroni e këshilloni për qytetarët dhe që mund të ketë shpëtuar paksa nga vëmendja apo mund të jetë theksuar më pak? Unë përpiqem që të përcjell njohuri shkencore, pra ato që janë të konfirmuara nga literatura shkencore, sepse ka shumë do më thënë në mënyrë epizodike informacione për këtë ilaç, vitamina C, ky e tjerë, të cilët praktikisht nuk janë të konfirmuar shkencërisht. Normalisht sistemi imunitar punon ashtu si duhet, pra duhet kemi besim në sistemin imunitar, por ai nuk duhet të stresohet, pra stresi, qoftë stresi fizik, stresi psikologjik, frika, trëmbja, paniku, këto e dëpsojnë sistemin imunitar dhe nuk e lejojnë që të krijojë ato mekanizma, qeliza, molekula të cilat të mposhtin virusin. Këto, pra, ne duhet të jemi të qetë, të lejmë sistemin imunitar kur jemi të infektuar të bëjë punën e tij dhe në radhë parë mos vërsulemi qendrave shëndetësore. Kontakti me personelin shëndetësor mund të bëhet shumë mirë përmjet linjës telefonike 127 ose edhe me mjekun e familjes, mund të lidhemi me telefon dhe të cilët me siguri do të japin informacionet e mjaftueshme dhe të duhura se si duhet veproj në këtë situatë. Por janë në fakt pak gjëra për të bërë, ashtu si në çdo grip të zakonshëm, mjafton të kemi një regjim shtrati, një mjekim me paracetamol për uljen e temperaturës, kur kjo temperaturë bëhet e bezdishme, duhet kemi parasysh se kolla, temperatura, këto nuk janë alarme. Këto janë mekanizma mbrojtëse të sistemit imunitar që mbrojnë nga virusi. Pra, të kemi një regjim të tjilë, të marim këshillën nga mjeku kur është e nevojshme, pa dyshim, dhe të lejmë mjeku të vendosi se si duhet veproj për të e curinës mundës. Pra, të mos marim vendime vetë të ngutura, po t'ja lejmë gjykimit të mjekut, mjekut familjes, qoftë dhe mjekut të urgjencës, të 127-s, të vendosit se si duhet vaproj me këtë smurë. Pra, qëllimi i provedimit tim është që çdo gjë të izolohet brënda shtëpisë. Mos lejojmë që virusit të shpërndahet në të pakontroluar jashtë shtëpisë, sepse do të kemi një numër shumë të lartë të individësh të infektuar që do të sjellin rrjedhimisht dhe forma më të rënda të smundjes, të cilët do të kenë nevojë për spital, i cili praktikisht nuk do të përballojë dot të dyndje të smurëve aty. Faleminderit profesor për të gjitha informacionet dhe këshillat që përcollët përmes ekranit ton. Faleminderit ju.